trashëgoshme. Trashëgoshë të dy. Vllajt, rujt ty edhe mu, e trashëgoshëm, e u kënaqëm bashkë. Jemi në qytetin e Ferizajt, kemi arë me vizitu një nanë me një fëmijë jetim. Bëhet fjalë për shpresa Preniqi Krasniqi, nanë e vuajtur me hallet derë, njëherë me smundje edhe derësh të burrit, dhe pas humbjes së burrit edhe vetë e sëmur, jetojnë me qira. E për me ardhë, këtu në Ferizaj, në ka mundësu familja e Ramiz Beqirit. Ramizi është një bashkëdhetari jonë që jeton edhe punon në Freiburg të Gjermanisë. Aje ka ble një banes, e atë banes qelësat ne i ka dhuru neve, zgjidh në një familje për me ja dhuru, po kam dëshirë në emërtim edhe të familjes me dhuru këtë banes. Pikërisht neve kemi zgjedh këtë nanë me këtë fëmijë tim, për me ja bo surprizë, po bohen me banes të re. Ramizin dhe familjen e tij Zoti kur më se humbë, Zoti kur më se humbë edhe të gjithë juve, po i njekim emocionet zbashku, po shkojmë tek kjo nanë, edhe po ja bojmë surprizë. Po e marrim, po e qojmë banes të re. Zoti është problem. Shpresa Preniqi Krasniqi, nga Ferizaj. Një grua, ose thënë ndryshe një burnesh, era skapitur nga hallet e shumta, si pasojë së mundjes së burrit të saj, për 15 vite me radhë. Pasi ndron jetë burri i saj, tani më një nën e pastre, e një engjulli 8 vjeçar, të cilit i kputet shpirti përderisa ja sheh lotët nënës së tij. Jam kanë martu më në Kaçanik. Burrim ka vdek, burrin e kum pasi invalid, ka pas një lloj smuje të muskujve. Para sa kohë ka vdek burri? Që nja 3 vite. 3 vite. Po. Që shpretanësh? Pak me social, pak që am nimojnë njerëzimi edhe pak familja. Dhe i dekon, pa rritë drejtë në të thonë të jetë. A punon ai sënë? Jo, kur gjo. Sa është e vështirë me jetu pa burrë dhe gjithmonë me pritu, me të ndihmu njerëz? Shumë keq, shumë vështirë është me jetu, me pritë, më ndihmu dhe kush edhe pa burrë. Shumë keq, vetë nonë, vetë babë. Inshallah Zoti më ndihmon. Shumë keq është. A ju ke drejtu në institucione për ndihmë? Jo më drejtu, po njerë për njerë, s'u më kanë ndihmu kërkush. Qëse do Zoti, inshallah, jo më ndihmon. Kështu me pak ushqimore me gjë? Po. Cila është kërkesa juaj? Kërkesa ime është me siguru që të fëmijë me kollu. Është me pas për Sa vjeçar është djali? Djali është 8 vjeç. 8? Që që emri? Omar, mashallah Omar. A ka kërkesa djali? Ka dhe dikon, po dite që sa po mëj, dhe dikon me ardhë. A i kërkesa se gjdo fëmijë ka, po njerë për njerë mirë është. Sa ko ka jetu burri në karrotë që të palëveshëm më kone po? Invalid u kanë, s'ka mujtë më qunë ka mësane. Sa ko? Po pi 2006-ës. Pi 2006-ës, mos kanë e jam kujdes për ta. Shpres, nata këna bli një banes. Faleminderit shumë Zotin. Po bohesh me banes të re? Faleminderit shumë, Allah ju shpërblet. Rënia madhe jasë të raftë me të mira. A ke prit këtë vizitën? Kur jo, kur. Vjetë për njerë ju, e faleminderit shumë, shumë faleminderit. Është një banes këtë e re o merë. Pronari banesës dhe t'jesh ti. Është një bashkëdhetar këtu nga Ferizaj, që jeton dhe punon në Gjermani. E ka dhuru banesën, është Ramiz Beqiri. Na ka thonë që kaq me përmend, e atë banesë na këna bo një të ruën. Shumë faleminderit, Zoti ju shpërblet. Po emocionove? Pak po. Banesë e re, jetë e re. Faleminderit shumë. Omeri ka me pas banesën e vetë është. Faleminderit shumë.
shpresa janë emocione të mira. Edhe të mira, po edhe të këqija. Pse? Pse, drejtën më të thonë se edhe jam gëzu për djallë, po edhe e di që do është evësina e kum ka përci. Faleminderit shumë. Ato të këqija, Po, tash për mshelim, librin. faleminderit Po shumë. qenë një libër i ri, veç me të mira. Inshallah ti e ki shnetën, edhe ka Omeri shnetën, gajnën e banesës mo nuk e kini shpijës. Tash veç me hecë për para, inshallah ju vind të mira të rënë, njëna më Inshallah krejt. Urime, për hajë. Faleminderit shumë. E tash, bashkë me shpresën edhe Omerin, na po shkojmë te banesa e re. Omer! Na po shkojmë te banesa e re me Omerin. Këta nuk janë lotë si lotët që është mësuar voglushi të jashe nënës së tij, por fatmirësisht janë lotë gëzimi. Neve që jem të dera hyrjes së banesës e Qelsin do të adhuron një bukuroshe, është bukuroshja, vajza e familjes që po adhuron këtë shtëpi. Unë do t'ja jap Qelsa, merri, tash t'i jepja Omerit Qelsa. Por jam një banesën e re. Omer Qelsa. Të rëshigosh. Shikosh të dy. Vllai të rujt ty edhe mu, e të rëshigoshëm, e u knaqëm bashkë. Faleminderit shumë. Allah ju shpërblet. Mes tyne emocioneve, na jem konakun e rinë banesën e re të Omerit, pa priti pa kujtu banesa e Omerit, na emocionoj pak shpresa, po edhe Omeri. Dhe i parës nuk ja pam lëtë në sy, e tash po, Omer, banesa jote. Atë pëlqej? Atë pëlqej banesa? E gëzof shumë. Që tash ki ku mi prit shokët edhe banesa ku ka shumë e mirë. Faleminderit shumë. Allah ju shpërblet. Shpres të pash na emocionove. Ja bone për haj Omerit banesa. Allah ju shpërblet. S'po di çka më Unë thonë. besoj që e gëzu ma shumë për Omerin se për Unë vetë. më shumë jem gëzu për djalë se për vetë. A pëlqej banesa? Penarët, banese mirë, lagjet mirë. Loti Omerit. Ky lot u boft gëzim për juve, familja që e dhëru. Banesën familja është bashkë me neve mrapa kamerës, nuk po pranojnë me dalë në kamerë, po thojnë tash besoj që keni me kriju lidhje familjare, bashkë shpres edhe Omer, unë besoj që ju s'keni me harru lutjet e juja familjen. Në mësën Allah Zoti, të shpërbleft. kush e gëzën jetimin, e gëzën vetë vetën. Të gjokësët e tona bartin shumë storje. Me të vërtet, ne për ju i shpalosi minutazha emocionet përzime, një herë rrafimi, pastaj gëzim, befasia, po a besoni që në ngushtohet gjokë se kur shohim latë të jetimi, ama anën tjetër gjajmë furnizim, fuqi, motiv, që këta lot
mu ndalë, e mu këthy në busqeshje, e mu këthy në gëzim. E Omerin, inshallah, Zoti e bën me janë gjitë dorën dikuj tjetër, më bo biznismen, edhe minimu jetimat ku janë kus janë Omer. Shpresë, faleminderit shumë shak këshe pas me thonë dy fjallë përfund. Inshallah Zoti ju shpërblen juve dhe familjen. Nive në dhoft të marë. Amen. Shumë faleminderit. Kone ki prej familjes më të afër, më shpresë. E vladë. Përveç Omerit. Nonën. E ki nonën. Ka mu gëzu kur t'ja e plajmin. Shumë. Noni e vetë. Edhe besoj se gajlën tonë ajo Po gjithmonë. Gjithmonë. e gëzofshë. Faleminderit. Zoti ju gëzov gjithmonë. Dy palve, Zoti ju dhash bereqet juve, 3200 eurosh mobilimi i kësaj banese, lista do të qitet kur jipet publikimi i kësaj familjes, për ndryshe Ramiz Beqiri, ashtu si që thamë edhe në hyrje të videos, bashkë me familjen e tij, kanë ble këtë banesë dhe kanë dhuru të neve, e ne kemi përzgjedhë këtë familje për me adhonë. Familja Beqiri është mrapa kamerës. E na lutemi për ta që Zoti me ja u falë shëndetin, me ja u lehtësu sprovat, edhe me ja u shtu bereqetin shpresës edhe Omerit, i thumi për haju koft, e gëzofshi, Shumë faleminderit. tash e mas inshallah të mirat Amin, inshallah, për njëna pas tjetrës. Inshallah për E neve, në ngelet me thonë Zoti, këtë mësë unë shihem në gëzimin e familjes tjetër. Omer për hajë të njërë, të zyrtarisht, se u bo banesa jote për hajë shpresë. Faleminderit shumë. E gëzofshi, Allah ju shpërblet. u gëzofshi ku të qeni Faleminderit Zoti, shumë. këtë mësë unë.